të ekzistojë në një shoqëri të lirë apo demokratike që synon të ecë drejt Bashkimit Evropian. Ndaj unë mendoj që Partia Demokratike sot është një parti që ka anëtarët e saj me vullnetin e tyre të lirë dhe ata duhet të ndjekin pra të votojnë dhe të mbështesin kryetarin që ata kanë dëshirë të jetë në krye. Partia Demokratike dhe njëherë është një aset publik. Partia Demokratike ka një histori 32 vjeçare që duke nisur nga puna e përpjekja me rizikun që i dhan pra vetes gjithë ata studentë që u ngritën në 90-të me krye timat, pra që rrezikuan jetën e tyre pikërisht për të sjellur pluralizmin në këtë vend, pra të gjitha këto parime të forta duhet të mbështeten sot dhe nuk mund të mohohet nga gjykata këtyre demokratëve apo kontribuesve të Partisë Demokratike, pikërisht pra për ta çuar në desh këtyre parime dhe për të shkelur këto parime. Ata kanë drejtën e tyre, vullnetin e tyre të lirë për të vendosur se kë do kenë në krye të Partisë Demokratike. Faleminderit shumë. Faleminderit. Nisidam. Po, nisë të dëgjuam zonjën Hajdari, ndërkohë që kjo është atmosfera situata përpara kryeministrisë në pritje të mbritjes së liderëve të opozitës, nga ku do të nisin edhe fjalimet. Nuk e di nëse ke gjë tjetër për të shtuar. Jo, mund të them vetëm që qytetarët janë shumë fishuar, të themi, nga lidhja e fundit që po bëjmë, që bëm, fillojnë ende të mbrin qytetar nga sheshi Skënderbej dhe pritet që protesta të nisë pikërisht sikundër thatë edhe ju me mbritjen e kreut të Partisë Demokratike Sali Berisha dhe kreut të Partisë së Lirisë dhe zotit Ilir Meta. Të gjithë po presin mbritjen e tyre, më pas nisin zyrtarisht të kësaj proteste këtij tubimi i cili është bërë ditur nga strukturat e Partisë Demokratike që do të jetë paqësor. Po nisda. Po, faleminderit, faleminderit Ergys për informacionet që përcollën. Ndërkohë nuk e di, duke u fokusuar tek flamujt të Partisë Demokratike, flamur kombëtar, por shohim edhe përveç pankartave të ketë edhe nuk e di nëse s'mund t'i shquaj dot, ndoshta janë manekina të të burgosur, po. Duket se janë manekina veshur me rrobat e burgut, por ndoshta për t'u afruar do t'i shquajmë më tepër, është një manekin, sepse u dukën si disa. Mirë, kanë protestuesit që po i afrojnë kryeministrisë, ndërkohë nuk e di nëse më dëgjon Osmani, për të parë nëse nga qastin qast po del zoti Berisha, apo jo nga sedia e Partisë Demokratike. Pak më parë doli forumi rinori Partisë Demokratike me pankartën e madhe Enough is Enough, dhe pritet si zakonisht të dalë tani dhe zoti Berisha për t'u bashkuar protestuesve. Kjo është selia e Partisë Demokratike, ka një numër të konsiderueshëm qytetarësh që zgjedhin